Oh. Ore, mos isha, unë me dy shokë të rritër, më mbyti fare vdiqin tonë. Oh. Më kapi këtu e uli në tokë për plasë. Më kapi këtu për fyti e në tokë. Ka nxjerrë ndonjëherë gjak nga surrati? Nga unë dhe Ai ta ka çarë ballën e? Kjo video që do të shihni, kërkon vëmendjen urgjente nga të gjitha institucionet. Një fëmijë i mitur rrëfen, pa e ditur se po filmohet, torturat që ai përjeton çdo ditë nga njerku, dhunë, fyerje, detyrim për të shitur në rrugë. Nëse nuk i blej cigare nuk më fut në shtëpi, më rreh, dhe mamanë e dhunon. Shoku i tij tregon një moment kur desh e mbyti. E kapi nga fyti e përplasi në tokë. Ha? Pse? Po s'e fuste brenda në shtëpi. Kush? Ai babi vet. Mirë ku? Po, mirë ku babi. Po pse të rreh ty? Pse pse nuk bën lekë? Po. Po s'i blemi paketën aty nga nga i paket jashtë e shada rob të vdekmi. Po të na dalë të telefon. Po s'i bleve cigare, e ça të shan? Po, jo, jo, rrafësh. Edhe mamë të gjë më të fitu. Po ti sa herë të rraf? Qind herë. Po pse nuk shkon te policia ti? Sa frikë. Ke frikë? Po pse ke frikë? E ka shku i herë, ka rraf keq fare. E kapi këtu për pak e mbyti. Oh. Ore, mos isha, unë me dy shokë të rritër, më mbyti fare vdiqin tonë. Oh. Më kapi këtu e uli në tokë për plasë. Më kapi këtu për fyti e në tokë. Po me ça i gjune? Po s'i bleve cigare. Ja, ka me dhe gjona. S'ku është tapi, e? Gju me qa gjunë. Oh. Ka nxjerrë ndonjëherë gjak nga surrati? Nga unë dhe Ai ta ka çarë ballën e? Ça thu ti re? Po pse shkove te policia më bën? Po jo, kam, ku kam qenë i vogël, e kam ikur. Kam qenë me mamë. Edhe tani e Po tash i të rreh më? Po, shumë. Rreh, shumë. Nga është ai? Elbasan. Po ku rrini ju? Ne, Afër te Pelikanit në Durrës. Te plazhi? Ne. Herën e fundit, kur të rreh? Dje. Dje të rrafi? Të rrafi shumë? Me ça të rrafi? Me tavla. Me tavlë cigare? Po pse? S'kishe bo lek, 3.000 lek. Që, që s'lype lek? Shet, shet. Shet, jo lyp. Ça sheti? Fasoleta. Pse nuk ishe fas, shit fasoleta të rrafi? Po. Do të lej raki, vota. Unë i kam thënë, po ku kam një me dorë, do i them gjithë çunave që kam shokë, me thënë, se jërë më thanë, ka rrahë fënjoni, babi, po ti i ike. Aha. Sa shumë, shumë më po, jo. Po të rrafi herë tjetër do shkosh te policia, mirë? Po, po, unë s'kam telefon se. Po s'ka gjë, shko te policia vetë, se vi vetë ata pastaj. Vjen policia te shtëpia. Mos ki frikë, se të mbron policia, në gjënë. Mirë, ikni tash, ik. Ikni, mirupafshim.